13 prej kohësh ka filluar që të gëloj në skakjerën e politikës shqiptare dhe sigurisht se cila prej këtyre forcave politike bën përllogaritet e veta për të marrë atë rezultat të pritshëm apo të pretendueshëm përballë elektoratit shqiptar. Sot kam një forcë të re politike për të prezantuar, është Aleanca Armënore Kombëtare Shqiptare, për të bërë një prezantim edhe për televizionistët jo vetëm në Fier, por edhe më gjerë ku shtrihen valët e televizionit Apollon, për të shpaluar në një farë mënyrë ato pretendime që ka kjo forcë politike dhe çfarë përfaqëson si filozofi në gjithë qeverisjen e lartë politike shqiptare. Kam të ftuar mbrëmjen e sot me kryetarin e AAK-s, kështu siglohet Aleanca Armënore Kombëtare, zotin Gjet Ndoj. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjej dhe ju falenderoj për mundësinë që më jepni që nëpërmjet televizionit tuaj të komunikoj me publikun. Njerësh kam dhe kryetarin e kësaj force politike për qarkun e Fierit, zotin Kujtim Sherifi. Përshëndetje, mirë se erdhët, zotin Sherifi. Ju falenderoj që na jepni mundësinë që ne prezantojmë këtë parë si forcë politike dhe në televizionit tuaj aq shikueshëm dhe aq të dashur edhe për komunitetin fierak dhe në tej. Faleminderit juve. Atëherë, zotin Ndoj, do të ishte me interes për teleshikuesin për të bërë një lloj prezantimi të AAK-s. Çfarë përfaqëson Aleanca Armënore Kombëtare në gjithë këtë spektër politik, do të thosh, apo në gjithë këtë numër të relativisht të madh të partive politike në Shqipëri? Aleanca Armënore Kombëtare është një parti relativisht e re, arriti të marrë pjesë në zgjedhjet 2011, sepse ne u formuam si subjekt politik në pragun e këtyre zgjedhjeve. Është një parti me profil nacionalist, një parti rreth cilës janë afruar njerëz që besojnë se ky vend mund të bëhet, e duan jo vetëm familjen e tyre, por janë të bindur që familja e madhe, Shqipëria, nëse nuk ecën në rrugë të mbar, as familja e vogël e secili prej tyre që vjen tek Aleanca Armënore nuk do ishte mirë. Pra në një farë mënyrë një parti që ka afër saj, përveç se vlera dhe personalitete, njerëz që janë idealistë dhe duan këtë vend. Në zgjedhjet 2011 ne arritëm të regjistroheshim në zgjedhje dhe të regjistroheshim në 20% territorit. Në 80% nuk arritim për efekt kohe, sepse kohë shumë e shkurtër nuk na dha këtë mundësi. Por aty ku regjistruam, ne kemi marrë afër 10.000 vota. E thënë ndryshe, në koalicionin ku merrim pjesë ne, u klasifikuam për shkak të numrit votave në vendin e 6. Në qoftë se do të shikonim vetëm vendet ku ne u regjistruam. Pra në total, vendi 6 në total në Shqipëri, duke bërë për llogaritjen ku me edhe ju Partia Socialiste, natyrisht është lokomotiva udhëheqëse e këtij koalicioni, ku ne bëjmë pjesë, në vend parë, të tjerat me radhë ne jemi të 6-tët për sa i përket numrit votave. Nëse ne do të shikonim vetëm zonat ku ne u regjistruam, 20%, Aleanca Armënore Kombëtare është parti që ka zënë vendin e dytë. Vjen pas